çfarë duhet të bësh në momentin kur ke mendime dhe ndjenja negative? Absolutisht asnjë lloj gjëje, fare. Nuk duhet të ndërmarrësh asnjë lloj veprimi, asnjë lloj mundimi, asnjë lloj përpjekje për të ndryshuar atë se çfarë është në këto momente apo në ato moment që të vinë ato mendime apo ato ndjeja. Vetë përpjekja jote është problemi. Vetë mundimi yt për të ndryshuar, për të mos pranuar atë se çfarë ti po ndjen, atë se çfarë ti po mendon, është problemi. Dhe është e gjithë arsyeja sepse ti qëndron i ngecur në të njëjtin vend vazhdimisht dhe vazhdimisht. Prandaj hiq dorë nga kjo përpjekje. Hiq dorë nga ky mundim dhe automatikisht rezistenca do të ulet tek ty dhe automatikisht mendimet e tua do të zbuten dhe ti do të shërohesh. Provoje këtë gjë vazhdimisht e vazhdimisht. Sepse ky është çelësi i shërimit tënd. Besoj trupit tënd për shërim, njësoj siç e beson për çdo veprim tjetër. Njësoj siç e beson për shërgullimin e gjakut, për tretjen e ushqimit, për formarjen tënde. Dhe këtu është i gjithë thelbi.